Momenti më i vështirë ka qenë duke tentuar me hyrë, mos arrit me hyrë për menjere për një qas, pasi kemi dëgjuar zëra edhe që kanë kërku ndihmë. Sigurisht, momenti më i lumtur për gjithë pjesëtarëve këtu ka qenë kur ka dalë fëmija gjallë, pas sot, do më një aty kemi bënë në sabër, në stadionin në dhëtur kërkim, si që keni po me në forë, sot të kësë më pështjelë dhe ka qenë pjesëtarë tonë në ftyrë dhe ka fillu me qesh, ka qenë diska pa përshushme. Ne kemi arritë të identifikojmë zërat të trënuar. Zërat ka orë nga Thelësia Mrena dhe si fillim nuk është kone kjo orë basi nga. Me mjetët tona që i kina marë, kina arritë me identifiku sakt vendodhen. Ka qenë shumë problem më futë, po ekipet tona me profesionalitet të mundur të qasën dhe të afrohen të personat. Kërën afru, kanë arritë spare të prekon, nënën e fëmijës, edhe kemi komuniku, pasi kemi pjestarë që dinë edhe turqishtën, kemi komuniku turqisht, kur kemi arritë me kriju një apsir për me hyë dhe mi po, nëna e ka posë fëmijën në dorë, edhe ashtu i kanë zonë dëmëllon gërmovat, kanë qenë edhe dy pjestarë të familjës, babaj dhe vlajt, cilë nuk kanë qenë jetë për fatkeqë. Gjatë të nëtimeve, kemi marë kërkesa nga nëna që të shpëtojmë sigurisht fëmijën, i lutëm në zjerën e fëmijën, vetën fëmijën në zjerën e, për fatë mirëja kemi bëllë, edhe pastaj kemi vazhdu me ndjerë edhe nëna mas fëmijës. Shkatrum plëtsisht, është një katastrofe madhe. Vi me për shumë në fjallë, s'ka met asë një ndërtesë, këtë në hataj e banushme. Gjitha ose në rëgju, ose do më thonë, nuk janë në rëgju me totalisht, po janë dëmëtu me shumë. Rrugët janë blokume nga vanesat që kanë në lënë rrugë, njëzës janë duke flejtë rrugëve, duke ndezë zemat të nejtë atë. Nuk e di që më përshkru. Këta djemë ka një vullnet te për të mirë, diçka që mu më ka impresionu për mirë, pasi është hera parë që marë pjesë me ta në kësëlloj operacionës. Vullnet i tyre, dëshira për punë, tërmëria tyre, krejtë këto mu më ka impresionu shumë mirë.